Përshëndetje, përshëndetje, mirë se ardhët prapë në video tjetër. Unë e bashkë me Dogin kena lujt duo vs squad, në Sanhaku i kena bo, unë i kena bo 15 kills, Dogin 2 tramajtëm kemi sigur të sa, 2 pej shokve ton kam dek në botcam, kështë që na u dash me bashkë duo lojnë kejtë vetëm, thash pëse ju me bo një video dhe me bo post në YouTube. Fani që për Dogin a pak i lëllë, po sa e përfundova live-in ku kom bo live 6 metor, rrugës për Ace, Menzi, Dola, Pichicera, kështë që GG. Arsye pse kom pas ka shumë vëllai të po prap video këtu me editu sa në vendar që videoja fundit ka jetë shumë mirë që po shifet edhe këto puna e views avsan e like ka kanë shku te për mirë falendej ekip juve për përkrahjen e fundit që keni dhënë pa mos shumë falënderit. Unë kom ridikon videot 300 like dhe kena marr 700 deri në 800 like, kështu që mos harroni këtë video me marr më shumë se 500 like po them. Mos harroni këtë me shumë me bë like, mos harroni me bë subscribe nëse doni me pa po, për shembull çan dol gjatë një live-it. Që bujna gjithë do ditë live, si për shambull këto ku i kina bo këtë win streak ësë në fitore e ren. Së pëzgati ma shumë, këshu në videon, i shalli e përqenë, nëse i përqenë për një like, leni ka një koment edhe shqipmi me video tjera, gg. Pa pa dok, qësha. Unë kry lojra të fëmijeve, epse deri dje luaj ta vend. Basha thënë gëtoja, pas që rëp, luaj ka pak, po e merë fap një kerë. Delta Centrala. O thash më nërgjoh një lojës, pasha zotin kështu janë isme kaj. Valla, kështë e tuka glitch. A e të mni? Po. Dita s'ke të mni, a? Po. A ke të mni, dita sh? Jo. Jo. Pse po rren? E po. Jo. Jo. Serio. Koku, dhe ta sa muzikën e këmë shkru, babo. Pasha, dhe ta shkështë të folë. Koku, së më kanë këmë të mëni. Në të zani femë, në arpë s'ka më nësi. Po nisëm. Gjëth. Balizmi. Abo, mirë dita. Shoqja jem, pse po gjuh pikaj të zëtë ni. Pse Po, po kanë... ej, se po e kohë. Pse ka pëse zdi me rogë, zëtë ni. Ti buja shërë, erdo 5 FIFA dhe... Ah, falla, falla, aaaah, pa lidhës, e ka një është atë, unë arë tukë ajde shkaj. Shumë i keqe. I jemi është ajo gjojsh. Ok, ok. Ok, smak. Gjëtë timë së më bëtë rikë, bak. Main rujo? Main rujo. Po, loj pas kanë. What the? What the? Dë bëj miu dë bëj, mërë rrugaq, pa shalan 4 herë e kom rrëp. Edhe kjo averi u që një herë një pordja dhe edhe e miti. This is not good, this is katastrofum Kullo. bro. Në kullo më dhe vetë. Unë ke Headshot dritore dhe në. minit pas ka. Në kullo më nëpë. E më të një qëto, o që ma vjallan killin bë pu, pa më të. A e bojna push bre, të për rrjet. Bret, bret. Më janë nuk po pa. O zot një, hajde posh dikosht pështana, bese kesh të e këshirat farë si like glitch asha kesh. Do Të push girosh, bre. do gec posh lojsh, do gec shpejt Të posh. rritaj qik nej. Do girosh ka me cë posh, se të e provu qatë farë Të like si rritaj. glitch. Dhe ziru një zon. Edhe do gec direkt që të rrosh O mërë. be, hop. E hop të qke, hop. Ardhëm posh. Gen, po, po t'i një shfar. Ti një shke për lërë, bro. Shuj, shuj, shuj. Ne ka me mbo finish averi. Se janë bërë. Po kështë ti e tre prej me e, ne t'mora më një. Form up on E me. ben kollëm të meni të hyp. A Allah kam... e së paljute se sa në hëg. Do në më rranë kërë bërë. Jo, e shtë hupi, kështë që kënë me e, të i nuk është. E mujtë me shku se, do vë një se më një orë të anë. Shqyqa. Në kështë konkret që. A, ka dush da Gjenesovic. Ka dush da, këshoj pa. E ne me që të. Edhe për më të të unë jashtë. Luftu jonë. Më që veç më kuj për më asë. O des të të nësë të vinat e te pashë zote, nësajt po provojnë apo vinat që kënej. Jo ma, jo, mos më Qa ta apë që që kjo? Double knock, okay. Unë vetë ju vë në alë.
Shikom zonë dy vet ato hec, ej, pa sharab. A kan hi qëto? Ku kan hi? A që? Ure, dag. Kusa... Ma që të njëke nga dag i luj. Pret që erda, erda. Bat. Më zë gëtë aksje pak për para me e. Do kështë api një pia. Are dek ma o bët, ajte ama kidhen. GG. Nik, do keni më të rëtuar të nej? Are do këta këta lëhen mrena? Hen magazin doge, hen magazin doge. Oh shit. One stone, two birds. O shumë di vetë kërëma unë si ola. Ola, sa në oki në ashtë. Smoke. Dark një se kanë po nga hirë dhosh. Se kanë po ma finish ata. O i nga këtu shte dark, rrdu i dhosh. Dark edhe mas me e dark. Dark. Hajde mas me e. Hit tjetre. GG push. Të e kanë shokin të kënë qeta.
Qështë e ka shokë një rritak? Se qëtë e këmë nuk më herët e nuk ka pet. O, farë që të kësi farë kam pejeri. Rritak. Qëtu? Një që kanë takë të bëna hitë gjash. O, më ka këtë qitë, më ka këtë qitë, më ka këtë qitë. Më ka këtë qitë, valaj. Rujda këllësht tjetëri. Më ka këtë qitë, valaj. Kam pera, o, zëtë që më ka këtë qitë. Rujda këllësht e janë të shtrim, dykëm, s'fetja zëtë mo. Rritak si të rogim të këtë kësh. Daga, vjen poshtë që ka kone. Se dik as ko është këtë si të qërëm të jetë. Ko është? Një zëkam. Enemies ahead! O, të shma që t'ka. GG.